prindërit nuk do zgjedhin më që ti ken, nga diun për shembull rastin e hundës që mund të jetë me kurriz. Mundet që mos të ketë më fëmijë që të kenë hund me kurriz. Sytë kaf ndoshta apo sytë zi që mund duan më blu. Mund t'i duan me anë të kësaj teknologjie. E di që ti thua ndodh me anë të kësaj teknologjie. Me anë teknologjisë ndodh sepse ne kemi të bëjmë pikërisht pra me një bioteknologji që është e konfiguruar. Pra, vetë natyraliteti në këtë rast. Patjetër, por fëmia është e shëndetshëm. Fëmia për natyraliteti pikërisht pra i fëmijës qëndron tek gjenet e prindërve. Nëse ajo e kisha thënë, dhe shumë e logjikshme, që të bëhet pikërisht pra analiza ADN-s së fëmijës i cili do lind nga kjo mjetër artificiale, nga kjo artificial uterus, atëherë pikërisht Ermand, të bëjmë një seri për lindjen e syve. Jo, po pse kam të rëndësish për lindjen e syve. Unë tham ngjyrë jeshil dhe blu, duke qenë se shumë njerëz blejnë zakonisht lente, ngjyra më të hapur atë syve, zakonisht sepse janë më dhe më të rrallë. Ose lazerëve mund të ndryshojnë. Ose mund ta ndryshojnë. Dhe ndoshta mund të jetë kjo një nga dëshirat që mos të vendosen lente dhe të kenë syt më të hapur. Procesi i kësaj teknologjie është që të përmirësoj, domethënë për të thjeshtuar dhe të evitoj komplikacionet e lindjes, domethënë kjo është. Ajo customizations ishte një paket interesante, shumë e shtrejt, që ti mund zgjidhje me anë të software-it ta programoje për tiparet, ngjyrën e lëkurës, ngjyrën e syve, domethënë procese të ndryshme. Është interesante, domethënë është se është okay. Kjo një sistem robotik shumë i mirë. Është shumë edhe i mirë dhe beneficiar. E dëgjove se si bëhet përzgjedhja me një lloj menuje. Jo vetëm tek përzgjedhja, kam një dëshirë në fakt. Po. E shikoj. Ata plotësojnë ata thuaj. Inteligjenca artificiale. Unë mendoj kështu, inteligjenca artificiale është krijuar me një kontekst, me një psikologji që ti përafrohet sa të jetë mundur trurit të njeriu. Trurit të njeriu. Po. Trurin e njeriu dhe ne të gjithë na ka bërë natyra. Dhe natyra është nëna. Po poshtë kupton nga natyra, natyra sot të ndëshkojë, siç na jep tash kur. Cili është ndëshkimi? Temperaturën e dhëra. Tani këtu ka një gjë. Cili është ndryshkimi i natyrës? Ja themon. Në këtë kontekst unë do ta kisha mendimin tim si mjek. Po. Që mitra, si mjek dhe si human. Mitra, edhe si human, po patjetër, po patjetër. Jo vetëm aq, po nga eksperjenca që kam unë, ne kemi 20% fëmijë që lindin para kohë vdesin më shpejt se fëmijët e tjerë. Ne kemi lindje para kohë, ne kemi fatkesira dhe ndërprerje të shtatzënisë. Nga patologjitë e placentës, kemi infertilitet nga keqformimet e uterusit. Uterusi mund të ketë fibroma, mund të ketë polipe, mund të ketë syngjë, nuk ngelen. Mund të ketë, ka një zhvillim jo normal të uterusit, janë më të vegjël, janë më pleozike. Pra, ka shumë patologji. E shikon sa probleme ndodhin gjatë procesit natural, do të thonë, kjo është aspekti i mjekës artificiale që ti evitoj. Shkenca ka ecur, që ke tokokardiografia. Në Paris, ku kam shkuarën e parë, ne këtu kishim veshin, që dë gjoni fëmin, a i kishtë aparatë. Tak, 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 elektrokardiograma. E dyta, ka hyrë ke robotët dhe tani po hyrë dhe te mjekësia. Te mjekësia për shumë ka hyrë në operacione kirurgikale të vështira. Kirurgikale të sigurta. Pastaj, ju kujtoj një gjë që e dini. Shifni dronët e ushtrisë. Është inteligjencë artificiale. Ai punon 4500 metra. Po deri te krijimi të sjellja në jetë e 100 njerëzore. Për të përshtatet sot në kushtet e sotme. Në një fëmijë lind prematur sot, një fëmijë lind prematur, e vetme mundësi që kemi një inkubator që i rregullon temperaturën dhe të gjithë parametrat, domethënë dhe shumë dhe të gjithë fëmijët që lindin mbi 24 javë ose ke 24 javë, nuk mbijetojnë dot sot duke ne. Kështu që një mitër artificiale do ishte e jashtëzakonshme. Ishte ideale për këtë rast. Ka edhe diçka tjetër që unë do të them Flori pak. Doktor, cili është shumë ka një gjë, ka një gjë që ta marrësh fëmijën nga lindja dhe ta çosh në këtë aparatur të shpikur tani. Po, sistem robotik. Ka një vështirësi pak a shumë sepse do shkëputet nga kordoni dhe do futet në këtë aparat dhe truri është 2 minuta, 1 minutë e gjysmë dhe vdes. Kështu që por ama ky është rreziku thoni ju? Po rreziku. Por ama në këtë ambient, në këtë aparatur të shpikur, fëmia rritet në mënyrë këtë normale. Si ndalet truri për ta kuptuar? Nuk ushqehet truri me oksigjenimin nga gjaku, nga nëna, ushqimet, domethënë nga. Të them unë gjë. Se thuhet që është shumë e nevojshme lidhja e nënës me fëmijën. Proteinat, karbohidratet që marrin vitaminat. Në këtë studio kemi ne, gjithçka që shikoni këtu e ka bërë dorë njeriu.
vetëm një dhuratë kemi. Kush është? Dhurata e madhe e Zotit është oksigjeni. Dhe kjo oksigjen, nëse në tru nuk shkon për një minut, turi vdes dhe nuk thehet në jetë. E kini parë në çdo aksident, në çdo djegje, në çdo fthyerje, në çdo shëmbje, e para gjë që bëhet është maska e oksigjenit. Oksigjeni është jeta. Dhe oksigjeni dhe kalimi, ne mbajmë fëmijët në inkubator, ne i intubojmë fëmijët kur lindin këtu. I fusim tubin këtu dhe japim oksigjen. Dhe ky inkubator natyrisht ka ecur, ka avancuar, po kjo shpikje është dhe nëse bëhet për 3 deri në 5 vjet, kjo do të ketë një zhvillim shumë të madh dhe një ulje të vlefshmërisë dhe të smundshmërisë të rasteve që lindin me këto probleme. Edhe një pyetje